Allahu Gjeleshanuhu ka kryuar sistem të mbrojtjes së Kuranit. Andaj, nxënës si që kanë mësuar përmendësh Kuranin, bëjnë pjesë në këtë sistem të mbrojtjes së librit të shenjtë. Pjesë e këtij zinxhiri mbrojtës të fjalës së Zotit, sot është bërë hafizi më i ri nga gostivari Amar Purde, për të cilin pas kalimit të gjitha seancave dëgjimore, sot në xhamin e Sahatit në gostivar u mbajt një ceremoni solemne. Prezent në këtë ceremoni të rëndësishme ishte edhe Reisul Ulema i Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Hafiz Shaqir Efendi Fetaj. Ai me këtë rast tha se ky është një moment që ka gëzuar jo vetëm familjen Purde, por tërë besimtarët e Maqedonisë së Veriut. Nënvizoi se Amari sot është i vogël në mosh, por që koka e tij mban komplet librin e Zotit, fjalët që peshojnë jo vetëm sa e gjithë kjo botë, por edhe bota e tjetër. Ky akt sot ka gëzuar tërë besimtarët e Maqedonisë së Veriut. Andaj jemi të lumtur dhe të gëzuar. Vëllezër e miq të dashur, Amari na duket i vogël, por është shumë i madh, sepse në kokën e tij, në trurin e tij, në çdo qelizë të tij, vlon dhe shëndrim kretë Kur'ani famlar. Fjallët e Allahut fuqinor. Amari sot është kretë Kur'ani. Kur e shohim kështu, dinja se është kretë Kur'ani. Kur'ani është në mendjen e tij. Kjo është e njëjtë. Madhështoria e Amarit të ri, mos i them të vogël, edhe ajo se ky sot ka marrë një titull të shenjtë, titull që e ka caktuar veti madhi sot. Ky sot e ka emrin mbrojtës i fjalës së Kur'anit famlar. Fjalët më të zgjedhura për Amarin dhe familjen Purde sot ishin edhe nga muftiu i muftinisë së gostivarit Sabahudin Zendeli. Ai tha se krahas festës së madhe të ditës së Xhuma, gostivari sot shënon një nga ngjarjet më të mëdha fetare, sepse pas 5 viteve i gëzohemi hafizit më të ri të Kuranit, i cili i bashkangjitet zinxhirit që dërgon deri tek hafizi i parë i Kuranit, që është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, të cilit i u shpall ky libër. Për gostivarin dish mund ta themi është një ditë feste. Është një ditë e një ngjarje shumë të madhe. Një ditë ku një fëmijë, një nxënës, një trashëgimtar i këtij umeti bëhet halk e zinxhirit dhe të arrijë deri te hafizi i parë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kështu që sot është një ngjarje e madhe për gjithë muslimanët, por në veçantë për lëvizjen e Bashkisë Fetare Islame në festival, sepse pas disa vitesh përsëri i gëzohemi edhe një hafizit, një mbrojtës të Kur'anit famullar, a i cili Allahu Gjeleshanuhu e ngrit në shkallën më të lartë, atë të cilën Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam e nderon duke i përshkruar zotrinë më të nderuari e umetit të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Momenti më i bukur dhe më i shumë pritur i kësaj ceremonie ishte vet Amar Purde dhe bukur leximi i tij i disa ajeteve të Kuranit para xhamatit, që sot ishin mbledhur në numër shumë të madh e që synonin të jenë dëshmitar të kësaj ngjarjeje të rrallë në qytetin tonë. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman. Hafizi më i ri i gostivarit, hifzin e ka ndjekur tek Hafiz Jakup Efendi Jakupi, imam në xhamin e Sahatit në gostivar.
Para praquista e me sucesi que loito gjitha seansa dëgjimore te Komisioni për Katës i konvokuar nga muftiu i muftinisë Gostivarit Sabaudin Zendeli. Pas dëgjimit të këtyre seancave, Komisioni ka vlerësuar lart hivzin e hafizit të ri duke i dhën edhe notën më të lartë. Këtë moment të bukur për gjithë besimtarët musliman e mbyllim me thënien profetike, më i miri prej jush është ai që e mëson Kur'anin dhe ua mëson atë të tjerëve.